kur i lutemi Allahut të lartësuar, ka disa rregulla. Ti lutemi vetëm Allahut, dhe të mos i lutemi askujt tjetër përveç Allahut të lartësuar. Ka thënë i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam, idha sa'alta fas'alillah, wa idha ista'anta fasta'in billah. Kur të kërkosh diçka, kërko vetëm nga Allahu. Kur ti lutesh, lutju vetëm Allahut. Dhe kur të kërkosh ndihmë, kërko vetëm nga Allahu i lartësuar. Atëherë nuk lejohet që robi të lutet dikujt tjetër përveç Allahut. Dihet që lutja drejtuar dikujt tjetër përveç Allahut ose diçka e tjetër përveç Allahut është shirk. E si mund të shpresojë njeriu se do t'i pranohet lutja tek Allahu kur ai lut dikujt tjetër përveç Allahut? E dyta, ti lutemi Allahut në të gjitha gjendjet. Ti lutemi shumë Allahut kur jemi mirë, në mënyrë që Allahu i lartësuar na e praloj lutjen kur jemi në vështirësi. Ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam, men sarrahu an yastajib Allahu lahu fi shadaid falyukthir min ad-du'a'i fi ar-raha. Kush dëshiron që Allahu i lartësuar t'ia pranoj lutjen kur ti jetë në vështirësi, le të bëj shumë lutje kur është mirë, kur ka me bollak, kur është mirë. Do më dhënë, shumica e njerëzve lutën kur janë vështërsi, kur janë situatë të rëndë. Nërsa kur janë mirë, harrojnë që ti lutën Allahut të lartësuar. Ne të përpiqemi të mos jemi për tyre, në kundrazi ti lutëmi Allahut të lartësuar në gjitha gjendjet. E treta, ti lutëmi Allahut duke përmendur emrat e ti të bukur, e cilësit e ti të larta. Si një mënyrë kjo, afrimit e Allahu. Për shembull, o Allah, ti je falës, ti je do falen, prandaj më fal, ti je falës. Falës është një nga emrat e bukur të Allahut të lartësuar. Pra vërejmë që ky është stili i Kuranit, edhe stili i një stil apo një mënyrë e përmendur në hadithet e profetit sallallahu alaihi wasallam. Në disa hadithet profetit përmendet emri më i madh i Allahut, me të cilin nëse robi lutet Allahut, Allahu ja pranon lutjen. Nëse e kërkon diçka Allahut, Allahu ja jep atë që kërkon. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka dëgjuar një burr që në teshehud tha: Allahumma inni es'aluka ya Allah bi annaka al-wahidu al-ahadu as-samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad an taghfira li dhunubi innaka antal ghafurur rahim. Tha profeti: Qad ghufira lah, qad ghufira lah. Këti robi ju falen gjunahet. Ju falen gjunahet. Një burë tjetër gjithashtu po bënte të lutjen të shahud para selamit. Edhe e gjë profetit duke thënë: Allahumma inni es'aluka bi anna laka alhamda, la ilaha illa anta wahdaka, la sharika lak, al-mannanu, ya badi'a as-samawati wal-ard, ya dhal jalali wal-ikram, ya hayyu ya qayyum. Inni es'aluka al-jannah wa a'udhu bika min an-nar. Tha profeti sallallahu alaihi wasallam: Tadruna bima da'a Allah, da'a Allah bismihi al-a'zam, alladhi idha su'ila bihi ajab, wa idha du'iya bihi alladhi idha du'iya bihi ajab, wa idha su'ila bihi a'ta. Tha profeti: A dini se me çfarë lut Allahut? Ju lut Allahut duke ju drejtuar ati me emrin e ti më të madh, me cilin nëse robi i lutet Allahut, Allahu ja pranon lutjen. Dhe nëse ja kërkon diçka Allahut, Allahu i lartësuar ja plotëson kërkesën. Këto dy lutje, në të cilat përmendet e emri më i madh i Allahut, janë i gjejmë ke librin Buroja e Muslimanit, në lutjet që bëhen para selamit namaz. Lutjet që bëhen fund namazit, të shahut para selamit. Me i mësu këto ose me i lexu kur bëjmë lutje. Sepse kur përmen e emrin më të madh të Allahut, kjo është një sebeb për pranimin e lutjes. Është një mundësi, është një mënyrë për ju drejtuar Allahut subhanahu wa ta'ala. Atëherë pra ti lutemi Allahut me emrat e ti të bukur, si shka thënë Allah në Kur'an, وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَا فَدُعُوهُ بِهَا. Allahu ka emrat bukur, prandaj luteni atë me to.
përmendim gjatë lutjes ndonjë vepër të mirë. Profeti sallallahu alejhi wasallam ka treguar për ata që u bllokuan në shpellë dhe secili prej tyre kujtoi një vepër të mirë që kishte bërë për hir të Allahut. Dhe për këtë shkak Allahu i lartësuar i shpëtoi nga kjo gjendje e rëndë. E ngriti shkambin edhe dolën duke ecur, dolën nga shpella. Ata nuk mundeshin me dalë, që ishe shkambi madhë që nuk ishe zënë grykën e shpellës. Atëhere, një nga mënyrat për drejtuar Allahut të lartësuar është me përmend një vepër të mirë që e ke kryer për Allahun. Dhe vepër mirë kryer quhet ajo që ka bazë në fejë, është si pas sunetit profetit, dhe që është kryer me sinceritet për Allahun subhanahu wa ta'ala. Një rregull tjetër është që me mjanuar pengesat e pranimit të lutjes. Ka gjëra që pengojnë pranimin e lutjes tek Allahu. Padrejtësia, pasuria haram, ushqimi haram, veshja haram, pija haram. Prandaj duhet që me shlyer detyrimin ndaj njerëzve. Nëse dikush ka bërë padrejtësi të tjerëve, të shlyej detyrimet, të zhdëmtoj, të kthej pasurinë që ka marrë. Në u pastru nga pasuria haram, sepse profeti e ka përmendur pasurin haram, ushqimin haram, si një nga pengesat e pranimit lutjes. Ka përmendur ato që bën një udhtim gjatë, edhe ashtu duke qenë gjatë udhtimit, i lodhur, me flokë parregulluar, me trup të pluhurosur, i ngre duart nga qielli. Dhe thot, ja Rabbi, o Zoti im. Të gjitha këto janë sebebe për pranimin e lutjes. Që i kamë mëllë provinë në hadith, ultimi, është sebebe për pranimin e lutjes. Është një gjendje në cilën pranohet robit lutjes, sepse është më i lodhë, është më i përullur ndaj Allahut, për shkak lodhjes dhe mundimit ultimit. E do më thënë, gjendje e ti gjithashtu të regon, do më thënë që është i thyër, i përullur për Allahut, me flokë të parregulluar, me trup të pluhurosur për shkak të udhëtimit. Do nuk do thotë domethënë që një robi domethënë qëllimisht me pluhuros kur të bëjnë lutje. Por kur njeriu është një gjendje e tillë që për shkak të udhëtimit, për shkretir apo nëpërmal, nuk e ka mundësinë që të kujdeset për paraqitjen. Edhe ngre durët, edhe ngritja e durëve është një nga rregullat e lutjes. Bën lutje me ngulmim, o Zoti im, e përsërit lutjen. Edhe kjo është një nga rregullat, profeti kur bënte lutje, e përsëriste 3 herë. Do ta përmendë ta theksoj edhe më pas këtë. Pra, disa shkaqe e ka për pranimin e lutjes. Mirë po, ka përmendur profeti një pengesë. Wa mat'amuhu haram, wa mashrabuhu haram, wa malbasuhu haram, fa anna yustajabu la. Por ushqimin e ka haram, pijen e ka haram, edhe veshjen haram, si mund t'i pranohet lutja? Atëherë kjo është një pengesë për pranimin e lutjes tek Allahu subhanahu wa ta'ala, edhe duhet që robi me bë kujdes. Është e mira që me përmend robi që ka gjunahe, kur i lutet Allahut, sidomos kur lutet për falje, me pranuar që ka gjunahe, dhe gjithë ne kemi gjunahe. Prandaj forma më e mirë e lutjes, se një dhul istighfar, në të njeriu pranon që ka gjunahe, dhe që Allahu i ka bo mirësi. Sejidu l'istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika ma istata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi. E pranoj që ti më ke bo mirësi, o Zot. Dhe e pranoj që un kam gjunahe. Dhe vazhdon domethën lutja. Kjo është forma më e mirë e të bërit istighfar, e kërkimit falje Allahut të lartësuar. Kush e thot me bindje kur gdhiet, ka thënë profeti, dhe vdes pa ngrysur, hyn xhenet. Kush e thot me bindje kur ngryset, edhe vdes të natë, hyn xhenet. E gjejmë këto ke dhikrin mëngjes dhe mbrëmjes së lutje në dhikrin mëngjes dhe mbrëmjes. Me përmend në lutje gjendjen apo sprovën që robi e ka prek, me shfaq për ulje për Allahut, me shfaq në ushtrim ndaj tij. Për shembull Ejubi alayhisalatu wasallam kur lut Allahu të lartësuar, përmendi që i kishte prek smundja. Enni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin. Zekaria alayhisalam përmendi që s'kishte fëmijë. Rabbi habli
përmendi që nuk ishte fëmi, Rabbi la të dherë një fardën, u entë khejru lë varithin, pra përmendi që nuk ishte fëmi, edhe ju lutë Allahu subhanahu wa ta'ala që t'i jep të fëmi. Gjithashtu me shfaq për ullje para Allahu të rërcuar, me ju lutë Allahu të me shpres dhe me frik dhe në shtrim dhe ajti, innehum kanu ju sari'una fil khajrat, وَيَدْعُونَنَا رَغَبًا وَرَهَبًا وَكَانُوا لَنَا خَاشِعِينَ Me fillu lutjen me Elhamdulillah. Elhamdulillah, dhe më thënë, falëndërimi të konë Allahot. Dhe me quë dhe salavat për profetin, dhe pastaj me bo lutje. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka thonë një hadith, çdo lutje është e bllokuar për të pranuar. Kullu duain mahjubin. Hatta ju salla ale nëbi sallallahu aleyhi vësallam. Përsa kohë që njëriu nuk bënë qonë salavat profetin sallallahu aleyhi vësallam. Kështu që një nga regullat të është me falenderu Allah në fillim të lutjes, pastaj me qonë salavat e pastaj me bo lutjen. Një regull tjetër është me ngrit duart kër bën lutje. Kjo është përmendur në shumë hadithe. Nga regullat të është që me marë aptes para se me bo lutje. Por ngritje e durve, marrë e aptes, është e pëlqyshme. Nga regullat është që me u këthy nga kiblja, shpërmendo kjo një hadith, por nuk është kusht për pranimin e lutjes. Kjo është një gjoj pëlqyshme. Me u këthy nga kiblja, kur bëjmë lutje. Me ngrit duhet nga qieli. Me e përsërit lutjen 3 herë. Thot Abdullah Mesud radhiyallahu anhu, profeti kur bënte lutje, përsëriste lutjen 3 herë. Pra, i bënte lutje Allahut me ngulmim. Përpiqemi që ta bëjmë lutjen në kohët dhe gjendjet kur Allahu i lartësuar pranon lutjen. Dhe për kohët e gjendjet kur Allahu i lartësuar pranon lutjen, do flasim në vazhdim inshallah taala. Elus Allahu që ta i bëjë dobishme këto që thash. Allahu shpëlbej me të mira, walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin.